10 mund është tepër e vështirë që të jepni një reagim apo një prononcim për çfarë atë çfarë ka ndodhur, po në radh të parë si është gjendja e vajzës tuaj Denisës, që paktën nga ajo çfarë ne kemi thënë është në gjendje më të mirë shëndetësore. Në radh të parë, më falni për gjendjen emocionale që ndodhen, se nuk do të ja dëshiroja asnjë familje këtë tragjedi, do të thosha, me plot gojen të ndolli asnjë njeriu. Fatmirësisht, falenderoj të mallin Zot me atë aksident aq të rënd, është folur, është parë nëpër media, një aksident tepër i rënd dhe fatmirësisht falenderoj gjithmonë të mallin Zot. Vajza është jashtë rrezikut për jetën, gjendja e saj është ka plak, ka shumë plak të rënda, po fatmirësisht ajo është jashtë rrezikut për jetën dhe duhet falenderoj stafin e spitalit traumës Usharak, stafin e spitalit Usharak, të cilët kanë bërë shmosin kanë bërë gjithçka që vajza ime sot momentalisht ndollet jashtë rrezikut për jetën. Duhet thënë se aksidenti ka qenë në rënd, por edhe plagosja që ajo ka marrë ka qenë gjithashtu në rënd. Ju po na thoni që për fat të mirë ajo është jashtë rrezikut për jetën. Keni mundur të komunikoni me të apo keni shkëmbyer ndonjë fjalë paktën për atë se çfarë ka kaluar? Është një diçka që katër vajza të reja nisin nga Shkoda për një shiqir, sepse do të thoja fatkesish shëndjera Lucinda Garunja kishe ditëlindjen, festote 19 vjetorin e saj dhe katër vajza nisen tek pishina të Tiran për të festuar ditëlindjen e Lucindes, por ajo do të ishe fatkesish dhe ditëlindja e fundit e saj. Pjestare ishe dhe bia ime Denisa Dibras bashku me motrën e Lucindes Nervida, e cila ndollet në spitalin e traumës bashku me vajzën time dhe ajo në një gjendje të vështirë për jetën. Do të thoja, inshallah i malli Zot bën mrekulli që dhe Nervida të ketë fatin e vajzës time të këtë rikthehet normaliteti jetës. Dhe do të thoja dhe për vajzën tjetër të ndjerë gjenin një vajzë pra nga qyteti Shkodrës, e cila ishte dhe ajo pjestare, humbi jetën e katër shoqeve të cilën ishin për të festuar ditëlindjen. Do të thoja, aksidenti ishte shumë i rëndë. Shkodra tashmë marr njoftime nga miq, nga shok, nga dashamir. Shkodra jeton me hallin, me brengën time, me brengën e familjes Garunja, me brengën e familjes Qallia, të cilët pra fatkesisht kanë humbur pjesëtarët e familjes tyre, vajzat e dashura. Dhe do të thoja, aksidenti ishte tepër fatal, tepër tragjik, por vajza ime do ta theksoj këtë Denisa. Në orën 5 të mëngjesit ka ardhur dhe reagimi i parë i saj, e cila pra ka komunikuar direkt me mu, nuk kujton momentin e tragjik, nuk e kujton absolutisht, vetëm thotë kur është përmendur, kur është përmendur, më falni se më marrin telefonin, pra kur është përmendur, momenti që është përmendur ka kërku me një herë shoqet e saj. Dhe kjo është diçka e mirë, do të thoja, nga ana e mjekve se thojnë se vajzës i kujtohet pak a shumë për plasja tragjike. E theksova dhe ndihma mjaft e madhe mjekëve Spitalit Traumës dhe Spitalit Usharak Tiranës është jashtëzakonshme. I falenderoj përzemërsisht të gjithë mjekët pa përjashtim. Zot Jetmon, ju thatë që ka qenë ditëlindja e Lucindes ajo që është kthyer nëse do ta quajmë me tragjedi, pasi për të ka qenë edhe dita e fundit e jetës. Tashmë sa i takon lajmit, si e keni marrë vesh për fatin apo për aksidentin që është regjistruar, ku pjesës së cilës ishte edhe vajza juaj që për fat të mirë sot është jashtë rrezikut për jetën. Si zakonisht mbrëmjeve ulem me bashkëshorten për të pirë një kafe te lokali pranë teatrit Migjeni, aty ku kam shtëpinë, edhe po shifsha orën, ora 6, ora 7, vajza nuk ka shans mos më marr 3-4 herë në ditë. Komunikimi i fundit me vajzat ishte ora 12 e drekës. Komunikova, jemi tuk në Aqbab, momentalisht përshkojmë të hajmë një drek, edhe nga ora 6 do të vim për në Shkodër. Dhe hajt, ullë me bashkëshorten si zakonisht në orën 6 e gjithë 7 pajqerek në bremje, për të pirë kafen e mbazdites. Vjen ora 7 e pak, thëmë, si ka mundësit mësë në mori vajza. Ma vjen e mori burtat mësë e mirë i rrë, se mësë është në timon e këshumë, usë në zënë të veni, si kur më shtyn të dishka ta marë vajzen. I bi telefonit vajzës, që ditësh më del një person. Alo, më thëtë, ku shini ju, i thëmë që i përdojnë telefonin e vajzës time. Edmond të mësu që se unë jam qytetar nga Elbasani, thëtë, dhe vajza është jashtë rrezikut për jetën. Momentin që unë po flasë me ty tani, vajza thëtë, është duke folu me mu, thëtë, ma mërë në telefon babin. Po qëfar ka nëllë mërë vlajten, se s'po kuptosh as një gjë. Më tregoj për aksidenti që i ka ndodhur, ishte momenti kur kishin arë forcat e zjarë fikse me gjithë mjetet e tyre, kishin prejrë makinën dhe kishin zjarë vajzat nga makina. Aty ishe kontakti i parë dhe me njëherë i traumatizuar, kam shu telefonin për tokë,
me ndihmën e miqve të mi, erdha tek spitali i Traumës në Tiranë. Aty pa gjendjen e vajzave. Zotë Jetmon, ndoshta nuk është momenti, por ne nuk mund të lëmë pa përmendur edhe një tjetër pjesë të aksidentit që është personi i cili e shkaktoi atë. Keni ju një koment për personin që sot ndodhet pas mjekurave për shkak se gjendja e tij në cilën ndodhet dhe drejtonte automjetin në efektin e alkoolit, por edhe shpejtësia te normave ka çuar në regjistrimin e atij aksidenti fatal, do ta quanim pasi janë shënuar dhe dy viktima. Do të thoja institucionet e shtetit bëjnë detyrën e tyre, kaq nuk mund të prononcohem më tepër, vetëm institucionet e shtetit të bëjnë siç duhet detyrën e tyre. Zotit Mondë, mi falim dhe. Klutëm. Dhe shpresoj që kjo tjetë këngjarje të shëbi... Dhe një sensibilizim po, kanë po, si të bëjnë. Po, po. Gjendja, sidomos e nervides, është kritike. Dhe do dëshiroja të bëjnë në përmjet mikrofonit të televizionit tuaj, të bëjnë një thirje, një sensibilizim, vajza ka nevoj për dhurim gjako. Lutëm, kusht këtë mundësi, tek spitali traumës, të bëj një dhuratë për gjak, sepse çdo dhuratë e gjakut tyre personave bëhet ndim për shpëtimin e jetës Nervides. Ju keni rënë në kontakt me familjarët e Nervides, janë të pranishëm edhe ato në spitalin e traumës? Jam keq ma vëlla, njerëzit e Nervides janë momentalisht në Shkodër dhe unë se Nervida, Lucinda, Endier, Gjeni Endier kanë qenë vajzat e mia. Ato janë vajzat e mia, se janë pjesë e familjes time, për çdo rast, për çdo gzim, ata kanë qenë si vajza ime tek ata, edhe ata tek vajza ime. Pra ato janë pjesë e familjes time, por momentalisht familja e Nervides ndodhen në Shkodër sepse pritesin trupi dhe ndjerës Lucinda, e cila është në spitalin Elbasanit. Momentalisht dy vajzat e vdekura kanë shkuar në spitalin Ravenat Elbasanit dhe momentalisht janë duke transportuar në Shkodër, bëhet ceremonia mortore dhe ato janë dhe në Shkodër në ceremoninë mortore të vajzës tyre dhe momentalisht unë jam në kujdesin e vajzës time dhe në lidës. Zotë Jetmon, ngushëllime për dy miket e vajzës tuaj dhe shërim sa më të shpejt të vajzës tuaj, por edhe për Nerviden që fatkeqësisht ndodhet edhe ajo në gjendje kritike dhe për jetën. Dhe le të shpresojmë që kjo lidhje apo kjo prononcim juaj të shërbejë për çdo qytetar që do të dhuroj sot sa do pak gjak pikërisht për atë vajzë që është në lule të rinisë dhe që shpresojmë që të bëhet sa më shpejt mirë. Faleminderit.